politik të regjimit. Dhe gjithmonë, shiko, mos kemi iluzione, në regjime nuk ka drejtësi pavarë, nuk duhet mendojmë kur, dhe nuk mund të ketë drejtësi pavarë në regjime. Pasa nuk mund të përshëndesit drejtësin kur arrestohet një funksionar apo një zyrtar i Partisë Socialiste dhe pastaj... Një sekundë, nuk përshëndes asgjë. Mund të ketë gjykatës me konsistencë, me personalitet, mund të ketë, po jo drejtësi të pavarë në një regjim. Mund të ketë gjykatës individ të tjilë, absolutisht. Po ju drejtësit pavarë një regjim, duhet demokracia të kryoj drejtësin e pavarë dhe të vërtet. Ju nuk kryon kur drejtësia nuk mund të lini kur e pavarë dhe bjetë kur e pavarë në një regjim. Se të përdore gjithmonë politikisht, tjetër gjithë pasaj gjykatës apo prokurorës individ të veçantë që mund tjene, është tjetër problem. Dakor, Zoti Sheu, shkurtimisht disa edhe porosi që janë përcjell, të paktën ashtu siç ne kemi mundur të zbulim edhe disa nga diskutimet që janë zhvilluar me dy herë të mbyllura edhe në mbledhjen e Këshillit Kombëtar dje. Një nga porositë e Zotit Noka ka qenë zbrisni në terren, takohuni përditë me qytetarët, kryesisht në Tiranë dhe shmangni komunikimet telefonike. Çfarë do të thotë se e ardhur një porosi në një kohë kur ishit në javë të gjelbër dhe presupozohet të jeni në zonat tuaj elektorale, ju konkretisht në Gjirokastër, çfarë do të thotë kjo shmangni komunikime telefonike me WhatsApp e me mesazhe? Gjithë drejtuesit e PD-s të komunikojnë sa më shumë me njerëz në direkte. Po pse deri sot keni funksionuar me mesazhe? Jo, absolutisht jo, por kërkohet të shtohet ky ritmi i kontaktit direkte. Kjo është, nuk ka asgjë në normale, është një gjë normale, një kërkesë normale që bëhet për politikanët, për drejtuesit politik, në tërsi në një forcë politike demokratike që ka lidhje me njerëz si Partia Demokratike. Dakord. Për kuriozitet po ashtu, pse u shtymi 24 orë protesta nga e diela e 6 tetorit në të hënë? Së pari, unë nuk jam këtu për të përmbushur kuriozitetet, të të drejtën. Dakord. Unë jam për të thënë gjëra si janë. Po ju pyes, pse pati një vendimarrje për ta shtyr? Se kështu i gjykuan ata që po organizojnë. Shka asnjë lloj problemi. U shtyr 24 orë kaq. U tha një herë për datën 6, pastaj u konfirmuan datën 7. Unë duket se s'ka asnjë lloj problemi këtu, këtu është çështje çështje teknike. Dhe s'ka pse më dhënë si kërkush. Dakor. Sepse kështu konsideruam më e fruçshme. Dakor. Zoti Sheu, një opinion doja nga ana juaj edhe për një deklaratë të bërë gjatë fundjavës nga kryeministri Rama në një nga podcastet e tij, por këtë herë dedikuar shëndetësisë. Dypunësimi i mjekëve do të jetë i mundur vetëm përmes marrjes së aprovimit të Rama, referuar skandalit onkologjik dhe gjithçkaje që pasoi. Duket se i kthehemi të njëjtës ide, do të thënë që mjeku në shtetëror të mund të punojë edhe në privat, do duhet të marrë leje nga e prori. Po kush është e prori? Shiko, nëse keni fjalën për atë akt normativ të sjell në parlament, dhe të kaluar në parlament, ai është një dizastër i plot. Ai është një akt normativ i cili është i kundërshtshëm, antikushtetues në formë, por dhe në thelb. Shkel të drejtat e profesionistit, të drejtat e mjekut, dëmton sistemin shëndetësor, do shtoj korrupsionin në institucionet publike. Është një akt normativ i cili është katastrofalisht i gabuar dhe në kundërshtim me atë që ka nevojë sistemi shëndetësor sot, dhe aq më shumë te mjekët sot. Është një akt normativ i cili jo vetëm që është i kundërshtshëm me kundër antikushtetues, që do goditet në gjykatë kushtetuese. Unë shpresoj gjykata kushtetuese të marrë vendime të drejta racionale këtë rast, por që është një vendim i cili denigron mjekët, kanë të përdorin mjekët si bujk robër dhe shkatron dhe autonomin spitalore, sepse autonomia spitalore që është që zhë spital vetë, nuk e bërte kontrata individuale, gjykon dhe vendos vetë për mjekët e ti dhe për mardhënet me ti. Nuk mund të bëjnë të gjera me vendime nacionale, sa e reska më autonomin spitalore. Pra në janë flitet për autonomin spitalore, në janë flitet për centralizim absolut. Janë dy gjëra krejtë kundër ta. Pra është një turpi botës, a që pëndodë është si me qenë regjimit e Kim Jong-unit, jemi realistë. Dakor, do të shohim se çfarë do ndodhë, se e përmenda me qënë se jeni në brëndësit asë se të përndodhë, jo vetëm tek onkologjiku, por... Jo, shumire përmenda, dhe nuk është onkologjiku që e lindja të... Mund të punoj në privat, thotë të Rama, por do duhet fillimisht të marrin aprovim. Kështu është çështja, nuk është merë dhe për në shkjo, këtu në vendime që me vetë spitali, që të flasim për autonomisë spitalore, nuk është kryeministri që urdhëron të gjëra. Janë kontratet individuale plus pastaj, kjo që do të dëmtoj rënd mjekët dhe drejtet të tyre kushtetuese si profesionistë lirë, i diskriminon se pse nuk zbatohet kjo për inxhinierët, pse zbëhet për ekonomistët, pse nuk bëhet për arsimtarët, po bëhet për mjekët, kjo është një mënyrë diskriminuese, një mënyrë që bjen ndesh me të drejtet e njeriut,
por ama bie ndesh dhe me të drejtat e vetë sistemit. Është, shiko, është kontroversë, është një metodë absurde që të është karesike regjimeve që kemi në Shqipëri. Është një tjetër demonstrim i thellimit të regjimit të Shqipërisë. Dakord. Zoti Sheh, ju falenderoj shumë për kohën, për këtë bisedë të bashkur. Shpresoj të ritakojmë përsëri dhe do të ndjekim edhe në organizim edhe në strategjinë tuaj drejt shtatëtorit dhe pas shtatëtorit. Unë ju falenderoj juve. Ishte kënaqësi. Mirupafshim. Mirupafshim.